Andaj shikojnë gjithë ata njerëz me një pëlhur, jo robe, me një pëlhur të bardhë, qoftë mbret apo njëri i thjesht, qoftë i pasur apo fukara, qoftë i dobët apo i fuqishëm, të gjithë në një uniform. Për sërisin fjalët, lebejk Allahumma lebejk, lebejk la sharika leka lebejk, timi përgjigjur ty o Allah, timi përgjigjur ty dhe ti je një, je i vetëm, pa shok dhe pa ortak, timi përgjigjur ty o Zoti ynë, ty të përket falenderimi, për ty është, prej te janë gjitha mirësit dhe begatit, dhe sundimi është i yti, ti i vetëmi dhe ty ti përgjigjemi, dhe vetëm ty të përgjigjemi. Fjalë gjigande, fjalë në nështrimi, fjalë robërie, i doti ja dedikon fuqishmit, halëgjiu ja dedikon ati që mirësit e ti nuk mbarojnë asnjëherë, krijesa ja dedikon Allahut subhanahu wa ta'ala.